kaq nga ana ime sa u përket çështjeve që kanë të bëjnë me Bashkimin Evropian. Në lidhje me marrëdhënien tonë dypalëshe, Shqipëria është vërtet një vend jo vetëm miqësor, por edhe shumë i rëndësishëm për ne sepse luan një rol shumë të rëndësishëm në sektor të ndryshëm, Dhe kjo është në fakt një gjë shumë e madhe. Ne e shikojmë këtë jo vetëm sepse duam që firmat ungareze të jenë të suksesshme, ne duam më shumë se sa kaq. Ne duam që firmat ungareze, kompanitë ungareze të kenë sukses në Shqipëri dhe një reputacion të mirë. Dhe mund t'ju them që kompanitë tona për shembull po ecin shumë mirë edhe në tregun e telekomunikacionit. Kemi gjithashtu edhe një projekt shumë të madh me Shqipërinë. Shqipëria dhe Egjipti do të lidhen, pra Europa dhe Egjipti do të lidhen me anën e një rrjeti të telekomunikacionit. Gjithashtu, pra ne kemi lidhur rreth 50 qytete me Wizz Air-en dhe OTP-ja ka fituar edhe çmimin si banka më e mirë digitale në Shqipëri. Kemi gjithashtu edhe faktin që edhe usjell si i Budapestit kam luan tashmë një rol shumë të mirë edhe me homologun e vetë në Tiranë. Dhe jam dakord me kryeministrin që do të vijojmë pushpunimin tonë dypalësh dhe natyrisht që jemi më së të hapur por që biznesmenët shqiptarë të bëhen pjesë e ekonomisë tonë dhe dëshirojmë të arrisim rolin tonë në modernizimin e ekonomisë së Shqipërisë. Ju jam shumë mirënjohës, kryeministër, dhe tashmë dëshiroj që fjalën t'ja kaloj kryeministrit të Shqipërisë, të nderuarit Edi Rama. Faleminderit.